Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që përmbylli procesin e 23 qershorit do të mbahet mend se një ndër më të debatuarit në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri. Në një vit ai ndryshoi si pasojë marrëveshjeve dhe divergjencave politike. Pas marrëveshjes politike mes forcave të mëdha për një formulë të re të KQZ-s, sipas balancës politike ku PD kishte kryesimin dhe raportin 4-3, KQZ-u u riformatua. Trupës së mëparshme zgjedhori u ndërprej mandati para kohe dhe në tetor të 2012-ës mazhoranca votoi e vetme Lefteri Leshin në krye të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kuvendi miratoi gjithashtu dhe antarët Hysen Osmanaj, Vera Shtjefni, Albana Shtylla, Denar Biba, Ilirian Muho dhe Jani Jani. Por puna e këtij institucioni nisi të çalonte në momentin kur LSI lajmëroi largimin nga aleanca me Demokratët. Balanca në KQZ u prish, pasi alatët e rinj kishin shumicën. Berisha i kërkoi Komisionit të Ligjeve zëvendësimin antarëve të LSI Ilirian Muho me një emër të propozuar nga Partia Republikane. Ky propozim i kthyer në vendim alarmoi socialistët që e cilësuan këtë akt në kundërshtim me ligjin. Ilirian Muho u shkarkua nga parlamenti dhe vendin e tij e zuri Klemenc Guri. Menjëherë pas kësaj, dy antarët e propozuar nga PS Denar Biba dhe Albana Shtylla dhe ndërheqën duke u pasuar nga antari i PPD-njës Jani Jani. KQZ mbeti me 4 antarë pikërisht në prag të zgjedhjeve, duke vështirësuar funksionimin pas institucionit i mungonin korumi prej 5 votash për vendime të rëndësishme. Kjo situatë vuri në lëvizje dhe ndërkombëtarët, të cilët kritikuan shkarkimin e Muhos nga Kuvendi, por nga ana tjetër këmbgulën deri në fund se kishte kohë për një marrëveshje politike për plotësimin e trupës zgjedhore. Megjithatë, palët nuk ra në kompromis. Zgjedhjet u zhvilluan me një KQZ me 4 antar, e cila siç pritej i kaloi kolegjit ndarjen e mandateve. Tashmë pyetja që shtrohet për KQZ-n është nëse ky institucion do të vazhdojë të funksionojë sipas balancimit politik, pra do t'i nështrohet trupa zgjedhore ndryshimeve të diktuara nga mazhoranca e re.